The Voice of Albania, një emision krejtësisht i përqendruar në kërkim të zërave më të bukur, nisi si transmetimin në tetor të vitit 2011. Aso kohë drejtues ishte Ledion Liço, ndërkohë që regjizori ishte Ergës Lubonja dhe autor Rezart Aga, bashkë me ta kryesor shumë ishin trajnerët, përgjithsisht ndër emrat më të njohur të muzikës shqiptare. Unë kam knajsin që tani me ndërtjerësit të ndajmë sa qaste nga ajo kohë e bukur e tetori të vitit 2011. Sidrit Beljeri, Jonida Manishi, Kamela Ismailaj. Mirë se na erdhët. Ledion, nuk po të prezentoj të. 2011, pu. Fix. Shumë kohë, pu. Sa shtë të ka i kur? Jo, e le, shumë po... Dhe të mendoj që ne tani morën veshë si driti pas ka 3.000, jo 2. Po, ndërko, mua më t'i gëlloj di qka, po thash kush e di, po mi shas njëri nga ju së reagoj, thash jo më mregull jam. Islamaj, ja thash Ismailaj qëtës, ka shumë kërë kërë një gjë. Jo, ka qënë sante, ja dhe nina Islamu, si do qofë. Gjërëm ati ishin po ato, nuk hoqë i gjë, pjeshtë një nërëshim vëndesh. Si e kujtoni atë ko? Kujtim një promo e të mërshme gjiruar të koha, e mba në mëndë si dritë? Po, atë promo në skandaliozë? Po, ajo studiot e vjetra atje, po promo nuk më vjen të amam në dërmëndë. Kemi qënë ne një gri që... skrin, kam qënë unë me syzet e tua, që ti po. Shë amërë bojtë të tere, i qetur të latë, se dhe ishte si driti, Toni, Alma dhe Mirjami, që flisnin për qarë do ndodhi, nuk këti, unë realisht të mendoj që ajo është një prej promove më të tmerrshme që kemi bërë në njerë. Unë bajë mëndë vetëm timen, që më ka pëlqyer shumë. Vërte? Po, sepse kur erdhe ti, ishin shtruar rrugët, por ulla ishte shtruar ndërkohë. Unë bënë të këqijat, gjerë vetëm të mirë atë postaj. Çfarë bëri sipas jush, vlen një soj pyetja, The Voice of Albania, format aq të dashur për publikun? Tani, pikë së pari është një format ndërkombëtar, edhe ne mendoj edhe publiku i gjirë shqiptar deri diku e njihte, e për më tepër mendoj që të gjithë këto show që kanë bëjnë me talent show, dhe më thënë, gjithmonë kanë një audiencë masive, sepse vetë protagonistët që janë deri diku njerëz të popullit, janë talentet e reja, janë pjesë e çdo familje shqiptare. Pastaj qasja vjen sigurisht edhe me personazhet që njihen në një tjetër format, ndryshe ashtu sikur se jemi njohur ne ndër vite duke kënduar, por publiku njeh atë anën njerëzore, atë butonin e kuq kur duhet ta shtyprim apo jo. Unë mbaj mend që un kam shtypur shumë herë butonin gabim, padyshim, sepse ka qenë ndër eksperiencat e mia, jo ndër eksperiencat, eksperienca e parë e një talent show të tillë, domethënë ku un kam qenë për të gjykuar. Kur thua gabim në sensin që është tipe padashje apo jo, ishte keq për konkurrentin? Jo, ishte butoni. Ishte mia. Rrotullohesh. Rrotullohesh. Ndodhi pa herë. Ishte në Park of Joke. Po, më kujton atë batutën që kam thënë Elton Dedës në, domethënë fund në audicione fshehura, kur duhet plotsoj ekipi i tij dhe nuk po plotsoj dot. Hajde një konkurent, ishin rikthyer disa, më thon Toni, ecë, ktheu në, domethënë Toni bën të si vështirë. Pikrisht, po, pikrisht, edhe thash, sidoqoftë Amerika nuk jam mbushur. Sidoqoftë xhirot me karrige i bëri, thashë. E realisht ka qenë një ndër siman etapat dhe fazat më të bukura të jetës time personalisht. Ti ke qenë trajner nga i pari deri te i pesti, po. Të pesta edicionet e The Voice. Cili mban mend një ndër momentet që atëherë kam Ledionin dëshmitar se kemi qenë si më thënë bashkulltar. Nuk të me rrejt Ledion. Po, nuk desha ta them ashtu, Ledion mos më lën me rrejt. Okej. Kjo është shprehje tipike. Edhe them që i pari ka qenë i papërvojë. Ne gjithë nuk kishim eksperiencë. Të gjithë po shkelim një rrugë pa shkelur dhe nuk e dinim se çana priste. Fix nuk e dija domethënë çan ndodhte ke The Voice-i, ashtu si thotë Jonida, ai ishte patent ndërkombëtare, po nuk e kisha pa ndonjëherë. Faza e parë domethënë ka qenë gjithmonë si që thot Ledioni shumë emocionale te blind auditions. Sidomos te e para kemi gabu se edhe Jonida kishte eksperiencë të parë, sepse grindeshim gjithë për të marrë një vokal.
dhe tek e fundit dhe pasaj stop kujdes sepse ka dhe vokale tjera, po më tepër nuk mund ta tregonte produksioni sepse pasaj bide që bëshin kalkulime. Po për mu, se u shmanga si shumë pytjes, dyshi dhe treshi kanë qenë. Dhe plus, edhe cilësisht, Kamila, apo jo, dyshi dhe treshi kanë patur më shumë... Prurje. Më shumë brumë, jo se ka patur spikati më të madhe, por ka pasur më shumë brumë në përgjithësi dhe na e bën të edhe netët na i bën. Sa duket qenë që viti i parë ishte një format i ri dhe ishte një format i ri, do të thënë Voice për herë të parë është transmetuar në Shqipëri dhe në Holland në të njëjtin vit. Dhe prandaj u bë, do të thënë njerëzit dhe ndërkohë ishte bërë dhe në vetëm një shtet tjetër. Dhe pastaj po. Dhe pastaj e mori Amerika një mbas nesh. Një po ajo që mua personalisht më shijonte më shumë ishte fakti që ata talentet që vinin nga rruga nuk ktheheshin në ato që rinia sot i quan meme. Nuk merreshin edhe maltratoheshin, domethënë bëheshin objekt humori. Thoshin një i kyzë ditë këndoj, diçka që ethet e kishin bërë rëndshëm. Ethet kishin në atë periudhë ngritur institucionin e, le themi, në thonjza talljes me një njeri cili nuk ishte i prerë për atë punë, që nuk ishte e gabuar, ishte një format i marë mota mos si që është American Idol, dhe ishte këthyre në Shqipëri. Dhe pastaj kur doli Voice-i, i cili nuk i nxirë të fare ata që zdinin të këndonin ose këndonin keqë. Pra humori aty linte mes trajnerëve me njëri tjetrin, mes trajnerëve dhe prezantuesve, mes trajnerëve dhe personazheve, po jo për bravurën e tyre të kënduarit, se sa për, kujtun, shikonte si driti diçka i thoshte nga je, ajo kthente një përgjigje dhe këta krijonin një dialog humoristik bazuar te kjo gjë. Besoj kjo ka qenë, le të themi, arsye sepse shqiptarët u lidhen që në fillim me Voice-in. Me shumë profesionalizëm flisin për një karrierë të vërtetë reale, për këdo që përveç se merrte pjesë, arrinte deri në fazat finale, për më tepër dhe fitonte. Dhe ti je trajneri që ke nxjerr Venera Lumanin, Florent Abrashin, siç e kujtove, Thierry Gjocin, kanë qenë te ekipi yt apo jo? Jo, saqë unë them drejtën, fillova duke nuhat nga fundi i pesës, që mund nosha donin të mbënin në atentat, siç ja bën Schumacher i shkret, sepse vetëm ai fitonte Formula 1, edhe prandaj nuk kam shkuar asnjëherë me baski, se ishte gati Ledimliço. Pas borës. Jo, realisht rekord. Kam fituar. Kishte humbur kjo në fakt, kishte humbur kjo gjëja që Sidriti ka fituar më shumë se strategji. Në fakt unë kam ndier, Jo, jo, më shumë nga të gjithë, domethënë po, ndër edicione. Janë thjesht fakte, nuk është se ne gjithë kemi ndërtu punën bashkë, suksesi ka qenë i përbashkët, 200, 300 edhe 500. Po. Në finalen e të dolim pension. Tamam. O bobo sa i vogël. Sa i vogël, sa të vdekjë, sa të mirë, që të dë... U kanë kaluar 7 vjetë, 8... Dhe shumë mirë, në gjithë, El Bonito. Pa kanë shumë mirë me flokë gjata. El Bonito. Shumë mirë, sa i vogël, Sidrit Veleri, komplimenta. Herën tjetër s'do vi. Herën tjetër nuk po vi. Dhe ashtu ndodhi në fakt, herën tjetër nuk erdhi. Nuk erdhi. Jo, më herën tjetër. Mbylli me fitore. Zvijove në tjetër pra me. A më ne kam ndier në edicionet e para, meqense un kam qenë pjesë e edicionit të 5, të gjithë djemt vajzat donin që të shkonin në grupin e Sidritit. Unë e kam ndier. Jam e sinqertë. Një vlerë shumë të madhe kanë pasur asistentët që tek e fundit absolutisht po. Un kam qenë çik mos besues, kisha qe vet, megjithatë edhe Eltina Minarolli ka bëj punë fantastike. Zgjohesha 6 ose 7 mëngjesit dhe e gjej WhatsAppin komplet plot. Vetëm me linqe këngësh dhe i kishte kështu me specifika. Këto 3-19 që mund të jenë për lindin, këto 2 tjerat për këtë, domethënë vlen për tu se nga një herë asistentët si më thanë edhe ana shkalohen, por realisht kanë bën një pesh punë shumë të madhe. Ti si më thën ajo që ke patur më shumë edicione apo jo? Në të gjitha edicionet. Nga i pari, e? Të teta edicionet, përveç për skitë. E vetëme e gjithë që ka ndodur me ty është që ke ndruar trajnerët gjithashtu më shpesh. Po, edhe kjo ka ndodur. Pra, Kamila ishte gjithmonë, po ndërkohë ndronte trajnerët dhe në përgjithësi i binin trajnerë problematik. Që do të thotë? Me kërkesa të çuditshme. Me kërkesa të tipit?
Jo, ndë një kërkesë. A me thua jetë anë? Thua jetë anë? Po, mirë. Po, imaginoj, të është këtë që thotë Legioni, po, kush do e kishtë ngrënë kokën njëri tjetrit, po të kishtë qenë me mu. Kokën kokën kishtë ndaj. A, dy gjohë. Një herë njëri, një herë tjetëri. Sintrit, ka dhe një moment rëndësishëm, se ti edhe je favorizuar pak, se Jonida për shëmbull, kur një konkurent ka thënë, unë duat shkoj me Jonidën, ka thënë, po ja lësi dritit, këtë se më duke si zë. E ka fëne. Ta shumë pak të mëritin. E, se ka të mëritin. Se ka të mëritin. Po për Lorenci, po për Lorenci. Po. Ah, si më iku. Se e këtë zjedur ti Lorenci? Jo, nuk u këthy. Nuk u këthy, pa, sepse isha e bindur, që aji nuk do më zhithë mua. Kurse unë isha e bindur që Lorenci do zhithë të gjenësin. Edhe unë, pra. Ja, super e bindur. Ka sa fytë e shakeq me këta këtu. Në fakt, unë do shkoja me Jonidën. Vërtete? Nuk u këthy Jonidën. Re, ti! Ti e din që... A mund të ashtip tani? Jo, jo, e di, e di shumë mirë. E din ti që... Unë gjithashtu kam menduar që se jemi do shkonte me Gencin, dhe jo me Sintritin. Edhe unë. E, qa momenti. E, qa borgjësh. U, pa që më fanë, hapjes ka, e, te pesa, e? Pa, shumë e bugur ka dhe kjo. Kjo është Lenny Kravitz, e më duket? Po, I don't go my way. Zotë, nuk e sa bukur. Pa periuda ma bërë. What, Gjistara? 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 E, vetë. Në rëtan neve që Ledioni s'ma me shu, e? Ja, more, si s'kam dërshuar. Kërët, më burë t'ishe, po thuj sëj më. S'kam dërshuar, e? Ja, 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 ti s'kem dërshuar, mund t'jesh shnosh pak të shu. Jemi shëndërshur të gjithë një pak. Përveç ndryshimeve tuaja fizike. Shkirtërisht si kemi ndryshuar. Tani duemi më shumë se atëhere, kjo është pak për e sigur. Pak për e sigur. Ka patur... atmosferë e cila ishte njëkohësisht shumë e mirë, por edhe shumë e ngarkuar tërkohë. Ty të dilin llogarit, nëse mund ta quaj kështu, ose për atë që mund ta konsideroj si potencialin për shkak. Asnjëherë. Asnjëherë, në asnjë edicion. Tek edicioni i parë dhe natyrisht të më ndjejnë ata që nuk e kujtoj, por te edicioni i parë kam qenë me Marcela Çibukajin. Dhe gati gjysma e stafit ka qenë me Marcela Çibukajin, mos u themi gjithë stafi. Pra ne ishim si ke Big Brother me Ilirin dhe Donaldin. Të gjithë ishim me Donaldin, po fitoi Ilirin. Pastaj tek edicioni i dytë, nuk e kujtoj kush ka fituar edicionin e dytë. Venera Lumani. Venerës, nuk kam qenë asnjëherë me Venerën. Nuk e ke qenë aty. Nuk kam qenë. Se po bëjmë tash avokatin mbrojtës të konkurrentëve. Dyshi kam qenë me Alban Ramosaj, më ka pëlqyer shumë atëherë dhe kanë qenë disa njerëz që kanë qenë shumë interesante. Alban ka qenë me Aurelen, po, tek treshi. Por ka qenë Matej Saraçi, më duket, Saraçi se e kishte nga Prizreni, që ka pas një vokal fantastik, ka qenë me Ton Dedën. Ka qenë me Tonën. Po. Këndon të Allah Ded, Kovër Ded, pa i dopt i fare. Po, a i ka qenë... Po, a i ka fituar, nuk ka fituar. Jo, a, pra, a i ka qenë, shumë afur me vota. A i ka qenë një meter e një këput. Ishte shumë i dopt. Se ku i di dhe i vokal? Jo, nuk ishte skenik. Jo, rinde i ngrirë. Po, do më thonë si do... A ma mbyllje sytë me ato dhe ndërroje, shumë e çuditshme. Ka ndë një pishman? Pishman jo, unë mendoj që ka qënë, si që thashe dhe më parë, ka qënë eksperienca im me e parë për të gjikuar në këtë loj formati dhe sigurisht që kam pasur dhe unë shumë pasigurie në mënyrë absolute. Isha para tre emrave që deri diku e kishin konsoliduar mirë atë vëndin në The Voice dhe sigurisht e kam djerë gjithë kimin. Pa ta, do me thënë, nuk do t'isha ashtu si kurse kam qënë, sepse më ndihmonin, jashtë zakoni shumë, por kisha një loj mos besimi, një gjë që sot nuk eksiston fare. Do me thënë, pa dyshim që ka qënë një urë për të vazhduar mëtej edhe për të fituar një loj sigurie, por nëse do të rikthesha në ko, sot do t'isha totalisht në tryshe. Ndoshta dhe më e ftohtë, kam qenë shumë emocionale si natyrë. Unë kam arrit kuptoj të paktën marrën e Jonidës aty që erdhi jo si dikush tjetër, erdhi si më thanë për ta shiju.
Po, absolutisht. Dhe po shiu nga fillimi deri në fund. Do të thonë, ndjeja ajo që nuk donte, si më thon, të ishte për të konkuruar dhe ota fitonte Oscar, do të thonë. Dhe realisht unë të paktën për vete, kam dashur më dhan gjithmonë atë maksimumin, më dhan këngën më të vështirë, më bë spektaklin më të mirë konkurrenti. Pastaj në fund gjithmonë kemi qenë të shkarkuar nga barra, sepse në finale ishte publiku ai që vendos dhe nuk e kishim. Më të vështira kanë qenë 3-4 dhe 6-ta. 6-ta. 6-ta sepse ne ndruam të gjithë trajnerët. Dhe ata të gjithë s'kishte asnjë pretendues, ishte relaxed. Të gjithë përveç Xuxit, deri te kupolla e Xuxit pastaj rrugë. Të gjithë ishin in for the win dhe të gjithë shikonin. Pastaj tek 3-shi kur erdhi Aurela Gaçe, këta ishin 3 miqë, Aurela ishte agresive, në kuptimin profesional të fjalës, por shumë agresive. Elsa Lia po ashtu ishte kërkuese deri në, ku diun, deri në çmendia ndaj nga fundi, kërkuese. po kërkuese e madhe, e gjëse, e ore peshonte. Un kujtoj realisht në sezonin e Elsës jam vënë edhe vetë në vështirësi. Elsa peshonte çdo fjalë të Sidritit dhe Elton, çdo fjalë ishte e pamundur. Ka qenë një periudhë në prezantimin e atyre netëve që ishte më e vështirë të bëje voicing sesa Big Brotherin, sepse kishte shumë konflikt. Dhe flasim për konflikte profesionale. Absolutisht. Mos keq kuptoj. Debate, askush nuk kuzuam profesionale. Sidritit i kishte flokët e rënda, jo se ja të kishin çam shkurin. Kamila, ti ishe pjesë Top Channel-it si pjesë e orkestrës që 2005-ën apo jo? Po. Pastaj vetë kishe dalë nga një talent show. Për e pjesë e këti formati që kishte vëmendje dhe fokusin të evidentimi gjithashtu i talenteve dhe ishe ndryshe nga këta të gjithë të tjerët, ti isha ajo që gjithmonë thoje kemi shumë prurje, kemi shumë pritshmëri, ka shumë zëra të mirë. Edi u shkaqen po tregoj nga vitet e fundit një histori kur po bënim audicionet në Tiranë për Voice Kids-in, edhe nuk e di pse unë u largova nga audicionet për 15 minuta, diçka e tillë, dhe kur dola nga studiot e radios në Piramidë SOK, dola nga studiot dhe dëgjoj, uj, ku kjo shtriga, shqyqyr, futu mami. O, erdhi kjo shtriga, jo mami, nuk do futesh se nuk do kalon kjo. Po, për shumë njerëz Kamila ishte shtriga. Sepse kishte kërkesa shumë të larta. Po, sepse në fund të ditës unë mendoj si, domethënë për çdo në të mirë të shtrigë. Në të mirë të konkurrentëve, domethënë sepse okay, ja, unë do kalojmë në këtë fazë. Pastaj do skualifikohesh te faza tjetër, nuk do mërzitesh te faza tjetër, kështu. Jo, po realisht Voice nuk do ishte ai që ishte pa të gjitha hallkat që punonin për Voice. Nëse s'kishin Kamelën, Alban Malen, edhe 2-3 njerëz që punonin prej fillimit, pra ata që Gendi, po Lande, Genti, Mytaraj, që sitnin talentet që vinin, ne nuk do kishin brum, pra kur të vijej ke skena, këta nuk do kishin për çfarë të shtypnin butonin. Kështu që puna e tyre ka qenë një ndër hallkat më të rëndësishme në Voice, pavarësisht se nuk dinin asnjëherë dhe gjithë labdin e merja unë me Sidritin dhe Jonidin. Këta të shkretët punonin më shumë se të gjithë ne. Këta të shkretët ndërkohë lëvizin në përgjithë Shqipërinë për të përzgjedhur talent. Isha nuk kanë shkuar shumë larg, kam një këtu afër kanë shkuar. Shumë të lumtur. Po, edhe Manjole Lloja? Po, edhe Manjole. Ka qenë ke edicioni 6, Manjole. Sorry, we're still late. Bjeri, bo. Sometimes I wanna call you, but I know you're lonely. O, Zot. Unë kisha bërë një listë të këngëve që nuk doja të dëgjoja më kur në jetë. Po, kishte një listë. Një listë, atë listën e keni qarkulluar dorë më dorë. Someone Like You ishte kënga e parë që kisha ishur nga lista. Adele në pa të pop tonëve. Po, po. E pra, se këto janë, ky është i vetmi edicion që ne zgjodhëm të xhironim edhe rrugtimet për të vetmen arsye se nga që kishte filluar të bëhet popullor Instagrami dhe rrjetet sociale dhe donim që të mbanim hype-in e ngritur, sepse nuk ndodhte më përpara që të xhiroheshin, nuk thuajse nuk ekspozoheshin fare, programi thjesht
niste. Ishte surprizë. Mund kishte ndonjë kronikë televizive që lajmëronte audicionet në një qytet apo në një tjetër, por nuk i kishim xhiruar ndonjëherë siç kemi bërë kë edicione i 6, siç e thash kurësisht për të, si më thënë, thirrur njerëzit që po fillon, po ndodh voice i prapë kështu qërash. A mendoni se ju si trajner në një moment për shumë ose në një tjetër keni bërë ndonjë gabim duke mos u kthyer për një z për shumë duash, që mund t'jetë për Lorenci mbaj mbaj mend si rast përgjithësi që turp të vi turp po ja isha e bindur që do të zgjidhte si dritin. E rëndësishme është tek e fundit gjë të fitosh vet, po ti japi sa më tepër rrugë se vet si patent kjo e kishte një rrugë pak sa më të shkurtër se sa ndoi format tjetër. Ke parasysh sa herë dilin Ledion diku 6 7 herë nuk bënin më tepër dalje televizive. 5 live, 6 live, betejë, do thonë nuk ishte, do ishte gjyna. Dikush që bën një sakrificë kaq të madh dhe vjen hum kohën thojse se ata janë katapultuar dhe sot gjithë janë pothuajse nëpër skenat e live-it etj. Patur raste, për shembull si në rastin e Semit sot, Semi ka ecur më shumë se sa që mund të ketë ecur as lajtoni. Po, sepse kjo sepse ndodh, po. Ha, cili është ky? Që si dritë është kthyer, në fakt është i vetmi që është kthyer. Se vetëm unë ka punuar karriga. That in all my loneliness I've forsaken and I've sinned living fragments of a man so broken. Për momentin Fifi mbase si më thën nuk ishte aq sa të ktheheshin të katërt apo ku diun. Rrugës me punën e saj tregoi që u bë artiste shumë më e mirë dhe shumë më e vlefshme dhe shumë më e pëlqyer. Kjo nuk do të thënë që e kanë patur gabim Alma me Eltonin që nuk shtypën butonin, kështu e mendoj unë. Vetë formati ishte i tillë, pastaj që konkurrentët vendosin me kë do të trajnohesh. Nëse ktheheshin më shumë se një, po. Unë kam dashur shumë Fioral Bakunarin. Po. Jam dashuruar pas imazhit të saj edhe pas timbrit të zërit, po ajo zgjodhi Gencin. Në momentin që nuk është futur në gjysmën finale, thash, nëse kishte ardhur me mua do kishim kaluar të paktën. Por kaloi. Është shumë shenjë sa pastaj Fioral bën e morën për bër promo me ishte një figurë që donte ekrani, edhe ishte shumë interesante. Një ndër pishmalliqet e mia, vllan, ka qenë që un për plasa tek BTS-i ky ka qenë sezoni i parë, Fifin me Lundrin Paçukun. Domethën ishin kaq të drejtë dhe kaq sinqert, saqë un doja të përplasja dy pesha vokale një lorta. Ndërkohë jo, shqiptari Maqedonisë, nga Dibra e Madhe, po Lundrimi po, ka qenë hera parë që kanë dalë bile çuditshme në finale të Nishi, një shqiptari Maqedonisë, një shqiptari Shqipërisë, një shqiptari Kosovës, si ka qenë Rina Fitusja, dhe një shqiptare Marcela Çibukaj që jetonte në Itali. Ishte çuditshme. Që përfshinte të gjithë llojet e shqiptarëve në përballje. Dhe un jam ndier shumë keq kur i përplasa se ka qenë ai dueti rrjedh në këngë Ligjërimi që unë ngrit salla. Nuk e di e kam mi faktin sepse mund të bënte rrugë më tepër Fifi. Ajo duket, un kam thënë fjalë aty, artist Lekun e kishte në gjak parsis se një 17 vjeçare dhe mund t'i tolerohen ca luhatje, si më thanë, intonacione e tjerë e tjerë. Dhe për të gjithë të pishmane, si drejt Beliri i futi edhe një këngë që i dedikoi Voice-it. Ta kujtojmë. E kujton sa kemi folët djel në telefon? Sot. Sot kjo ka qenë Galata. Kisha harruar. Da unë me kisha harruar. O, da një këtë ardo. Kemi tol për tekstin. Po nuk, se ngejli aty kjo këngë, nuk është se u bë kip ose diçka. Dhe këtu e shikoni me dhe si dritin kështu si rocker puro. This is my voice. This is my choice. This is my choice. Pastaj?
I am your voice. Me qënë se jemi në periud fushate, këtë kërë nga marri, nga partit politike. Po, nostalgjire. Se i shkove të jenë fundë, s'kom të trishtë që ka filë. Të vitin tjetër, këtë gjithë pra. Vitin që vjetë. Ndërko, Ledion, me ndonë që... A do e bëje prapë si dritë? Bojësin, po të rikëthej, do e bëje prapë? Se ka me dhe di që do thotë jo. Jo, realisht... Unë e thashë në fillim, kështu e hapa, një ndër periudhat më të bukura të jetës time. Në mënyrë absolute, një vëmendje publikut shqiptar, kudo që ishte, do të thënë, ka dërguar videon atë kohë Lundrim Paçuku, në momentin që ai del në finale, një ndër lokalet, si më thanë, atje me emër ndi për të madhe, po të them gol, Shqipëria gol, nuk e di. Çfarë mund dush më tepër, si më thanë, kur në momentin që një spektakël, aq më tepër që është kaq profesional, të ndiqet kaq shumë. Sepse kuptohet, ngrihet steka e shijeve muzikore të tjera, dhe pse mos e them atë që kemi edukuar shije. Kemi edukuar shije muzikë. Do e bëje prap? Patjetër. Po, ha? Po. Ata që nuk e bëjnë pros. Kamila, sigur? Nuk e di, ka jam këshu me shumë pikë pyetje me thënë drejtën, se ka qenë shumë e lodhshme, po pastaj, kur mbaronte, sa herë mbaronte vojsi, kishte një bashlëk këshu, të që ditëshëm që të linte mbrapa. Do shta mund të kesh katër veta, këse herë. Jo, se të kanë punu më te për muaj, ka kanë fillu fazën para përgatitore, të kështu të remuaj për para. Tani, Ledion, dhe në thua është ti dhe është prapë. Vojsin? Dhe bëje prapë. Ja. Wow. Ti pse ke hequr dorë tani? Jo, për voicin, shiko, unë mendoj se gjërat janë cikle. Edhe unë në përgjithësi në vitet e mia të televizionit kam punuar me cikle, kudo. Kam bër Selektin 5 vite, kam bër Mëngjesin 5 vite, pastaj kam bër spektakle 5 vite të tjera dhe kam hyrë në fazën time që po nuk jam më në ekran, jam si çunat aty mbrapa, cilët i dua shumë të gjithë, këta njerëzit mbrapa i dua shumë se. Do të thonë vetëm prindërimin e ke pa cikël, e bashkëshortin e ke pa cikël. Po, është shumë. Dhe si më thën, aq më pak voice, mendoj që voice i duhet realitetit televiziv dhe muzikor shqiptar, po nuk është më diçka që do doja ta bëja unë. Jam i bindur që kushdo që do ta bëjë do të bëjë një punë shkëlqyer, sepse edhe vitin që unë nuk isha, prap stafi bëri një punë shumë të mirë, Gjysi Bora, Dojna, gjithë Albani, do të thonë gjithë bën një punë shkëlqyer, kështu që është me faza, çdo gjë është me faza. Duke kërkuar në arkiv kemi gjetur një demo tënde që nuk e dim, do na sqarosh ti, ndoshta mund të ketë dhënë ide një koment. E shojmë. Çfarë është kjo? Kjo nuk ka qenë. What, man? Kjo. Sa më mund. Wow. Ti këtu ke një intervistë brillante. Kjo nuk është transmetuar asnjëherë në televizion. Kur është kjo? Kjo është një gjë që unë do t'ja bëja në fakt, sepse unë kuptova që ti di të dobësie dhe dhe shi Flori, sepse unë intervistoj vetën me Flor Bina i Luash. Shumë. Ka qenë një projekt pilot, më duket apo jo? Po sa vite ka kjo, se Flori që e ka shumë. Kjo është një kopje zero. Ky është një episod. Nuk është transmetuar dhe ju e keni ruajtur? Po, më sa duket. Atë ti do bësh këtë në të ardhmen. Edhe këtë rrugës që kjo rrinte flinte në arkiv, kush nuk e bëri më vonë, po. Jo, nuk e dija e keni pjesën me... Me mua, e keni këtë pjesën? Po pra, se shise shumë e besë të dojë. Një sekund, një sekund. Ua, që më ke bërti mua këtu? Ua... Kërë më si kam pjesën me Gjoksima. Kjo është intervista më mirë e Leonidas. Është registru dhe nuk është transmituar e shumë. Ua, unë e dua këtë, i lutem. Ua, sa qef! Ka që arë, nuk e ka të kam prete. Dhe vetëm që kjo gjë nuk u bë. Po pse nuk u bë, nuk u aprovua do më thënë? Nuk e di fare që ndodhi me të. Ai komentës ka marë, por nuk u bë. Nuk e di fare që ndodhi me të. Unë pasaj fillova të merresha me voicin si autor. Okay. Nuk e di më se qëfar ndodhi me të, një program i cili si do qoftë të angazhon të shumë me... A mund të kemur një kopi? Jo, edhe unë të bëjnë një kopi të... Lutem. E kemi content për YouTube. Ndërkohë, kam edhe një klip për para se ta mbyllim, që do doja që të mësoshte diçka si driti me Kamelën, se përveç dhe Ledionit dhe Jonidës që kanë le temi
konflikt interesi. Duaj që dëgjoni këto dy duete dhe të më thoni se për cilin për tyre do ktheheshit. Që zia vogët. Po më përqen që jam e shumë serioz. Ole djallë. E, që e shtanë komplet, e, asë i problem. Dhe e së të rimoj, ma. Dhe këtu kisha një problem, se Jay-Z ka shumë fjallë dhe i thash redi trenit ma vërë në... interpretimit. Ma vërë në led i thash, se unë nuk imbaj më në ka shumë lafe. Ronila këtu e shkete ishte pas zë komplet. Ku e një këtu te... te ke djel. Te djel. Se shof orkesën. Aaaa, sa që... Se bukur është kjo! E ka qarë Big Bastën. Jo, jo. E ke qarë. Dhe ta kam thënë dhe nuk e di se çka ka ndodhur. Bigu nuk vinte dot, ai ishte në Australi, ku do të kishte ndodhur? Po, edhe ti e di një gjë këtu që un atë mbas ditë kam marrë vesh kisha 70. No, çka di ta përfundimit. Kam edhe ti zemra në një gjë? Jo. Ti më mund të më ndosh pse të shmir barku duket aty pak, i thosh Allah, po ku e di un. Edhe po tani që ti e thua, atëherë, këtë e masim, se sa vit është Dani tani, e masim fikse... Atëherë, kjo ka qenë në para 10 vjetësh. 11 gati, sepse para Dani ka bërë 10 vjet. Për këtë do ktheheshit? Dhe nuk ka... Për Dani, unë për duetin e parë, duetin e dytë. Për këtë do ktheheshit? Unë do ktheheshit për Jay-Z-in e vogël. Për Jay-Z-in e vogël. Për këtë do ktheheshit? Për mua, do me thëmë për mua me Jonidën, apo për mua me Ronelën? Për ty, me Danin dhe me... Me Jonida! Ne nuk ishim asë duet, ishim treshe. Trio. Te para ta tha, këtu që jemi për qefta. Jo, unë realisht kisha që unë gjithmon kam pasur qef. Të thash, unë e kam nisur këtë rrugë për të bërë muzikantin. Rrugës kuptovaj që nuk e bëja do të muzikantin. Dhe skullove talentin e vërtet. Duke ndenjur e mishte mi muzikant, të cilët më tregonin vëndin ku e kisha tërkohë. Po një gosisht edhe më ndimonin, ose për shumbull... Kamila më ka ndihmuar shumë me 2-3 aventurat e mia të muzikës. Të gjithë, si Driti, Jonida dhe të gjithë të tjerët që si janë dotë të avëllinë shumë e vogël. Shiko, të gjithë ne i kemi dhënë njëri tjetër një dorë. Absolut. Edhe kam e shumë e ky është thelbi i programit edhe thelbi i punës që ne bëjmë çdo ditë. Dhe kjo është edhe më bukur. E bukur është që kemi qenë aty për njëri tjetrin dhe jemi aty për njëri tjetrin edhe... Ajo që do doja t'i thoja gjithë atyre që duan të bëjnë këtë punë në të ardhmen, po gjanëm edhe disa për atyre që e bëjnë këtë punë aktualisht, është që të kuptojnë që kjo nuk është një punë që bëhet vetëm, kjo është një punë që bëhet në grup edhe së cili për nesh është një soj i rëndësishëm. Unë prezantuesi, tekniku, operatori, krimieri, shoferi, ai njeriu i cili vjen atë skaletën, çdo njeri, kjo është një punë grupi, kjo është një punë e cila o bëhet mirë sepse është grupi i mirë, o nëse është vetëm si Driti i mirë dhe grupi është borë, no, le të jetë si Driti sa do i mirë, prap nuk është gjë. Faleminderit shumë, edhe ishte një kënaqësi që ju kishim në ëndër tjerësit, ndërkohë që dua t'ju them që jemi të premte, nëse mos harroni, nuk jemi të dilën, jemi të premte, natë mirë. Se kështu na kanë darë. Shkollë si jemi në minoritetin si me montazhe, kemi pjesën që s'na pëlqen të shihim. Ti nuk është një emision që do ta shihni në shërbim. Jo, ne sa të thoja, shihni nga nesër shërbim. Po me montazhe kemi. Veshka, si vjami me veshkave. Tamam. Që të duke kukri dhe ju nuk dalë më në ekran dhe atëherë kur dalë duhet të dalë mirë. Që të kemi për titrat material. Kë po gjuan nga këta që jetë? Po, kur i këtë përbë? Ti pra mos që pja unë të lutë. O gënë!
kokën, ma ulin që kokën edhe ma hapi qik. Ky program? Pra doni të shqisa e, pa një kanë zirë, nuk kanë zirë që t'jam prej së shtirë. O pja këti fokusohu aty, dhe të fjasë kjo, se që në një budim, e kuptohet. Më rritë. Dhe më të rritë, që se bukur ishte? Shumë, se bukur ishte. Në gjithë që do qofë, kjena tanë, mërëna personit ti si deputet rusë. Po, Hajde mërë se nësikë në apë nësikë. Kemi fëmi që duhet të flejtë.